të lati gjallë. Pse nuk dënojnë atë moment? Dhe kur shikon që nga cilësitë e Zotit është i mëshirshmi. Asnjë nuk të thot ty bëj këtë gjë me dhunë. Bëj këtë adhurim me dhunë dhe asnjë nuk të thot dot që bëj këtë gjuna se të them unë. Po është pikërisht joshja e momentit ajo e cila ta ka bërë tamam si doza e drogës, atë lloj gjunahu, prej të cilit njeriu nuk shkulet dot. Ka një lloj faze se si zhvillohet gjunahu dhe pastaj ai bëhet i rëndom të njeriu. Fillim fillon ide, pastaj mendim, pastaj merr fuqi më shumë dhe fillon bëhet akt në trurin e njeriu, pasi bëhet akt, bëhet dëshirë e fortë dhe pastaj në konkluzion e bën apo jo kur i del para. Sa më thellë të ngulur gjunahu në shpirtin e njeriu, aq më e thellë, aq më egër bëhet përplasja e të mirës me të keqen brenda shpirtit të njeriu që ta le apo jo, ta le apo jo, e luftoj apo se luftoj, medito, kur e bën gabimin, pse nuk më dënoi Zoti në atë moment? Mendoj një herë. Pse më la fuqi? Pse më la të meditoj deri tani? Or të la dhe të thuash kur gjen dënes na bën të la dhe të thuash astaghfirullah, o Zot më fal, ma mbuloj gjunahun. Të la dhe të kërkosh falje, të la dhe të falësh 2 rekat mbase. Të la të gjallë. Pse nuk dënojnë atë moment? Dhe kur shikon që nga cilësitë e Zotit është i mëshirshmi, nga cilësitë e Zotit është i maturi, nuk dënon me njëherë. Nga mirësitë e Zotit është që Allahu i madhëruar ka thënë dhe mëshira ime përfshin çdo gjë. Dhe unë do ta shkruaj, pra ja kam bërë rrezik mëshirën time atyre që besojnë, bëjnë namazin, japin zakatin dhe ata që në ajetet dhe faktet tona janë të sigurt në besim. Në një hadith kutsi, Allahu i madhëruar thot, me të vërtet Allahu, profeti sallallahu alaihi wasallam thot, me të vërtet Allahu ka një libër tek ai mbi arsh, që mëshira ime është e mund zëmërimin tim, hidhërimin tim. Kur i njeriu të mendoj se si erdhi deri këtu, është pikërisht mëshira e Zotit. Është pikërisht mëshira e Zotit. Allahu i madhëruar thot, jo, është një ajet i bukur thot, në qoftë se ju dhe gjithë çka në tokë e mohoni Zotin, Allahu ka thjesht t'ju shfaros dhe të sjellë krijesa të tjera. Dhe kjo nuk është e vështirë fare për Zotin. Mendo. Por është mëshira e tij, maturia e tij, që ai të letë gjallë, ai të letë meditosh, të letë ecë, të zgjojë në ngjezi, ti merr frym prap. Ajri i Zotit, tokë e Zotit, dielli i Zotit, gjitha e Zotit. Dhe ti akoma vazhdon dhe thua pastaj u bë monoton. Pra, thjesht medito pak. Dhe ke për të parë që do gjesh brenda vetes xhevaire, të futura në ato shpellat e gjunahut që ti ke thurur vetë.